e bërë në tërsi, sepse nuk i adresohet vetëm votuesve të Kamzës, dhe këtu nga morja me vesh gjatë nuk është personalisht një kandidat, por është simbolika e opozitës, sepse unë ndoqja kryeministin në këtë takim. Jo, s'është jashtë kontekstit fare. Dhe ju referua dy herë që do vijë ai me dy gishta, pra me dy vesh, dhe nga morja me vesh gjatë simbolizon opozitën aty, dhe thot kush do fusi në bashki, nuk e ka fjalën kush do ta fusi në bashkinë e Kamzës, po. Kudo në Shqipëri. Përtej retorikës politike, përtej simbolikës, për një kryeministër ai është një gafë shumë rënd. Jo, nuk po them është gati-gati në kufit e të dënueshmes, dhe unë mendoj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do duhet të ndalej, sepse është më rënd se sa ajo retorika, ato fjalët e dhunshme që ne shpesh kërkojmë që fushata të jetë në përmbajtje dhe në formë brenda ca normave të etikës. Padyshim që kjo mbjell përçarje, unë nuk besoj që kryeministri ka patur seriozisht, sepse në fund fundit marrëdhëniet mes pushteteve nuk janë në vullnet të individit. Ato janë të rregulluara përmes ligjeve, përmes kushtetutës, dhe kryeministri, edhe nëse socialisti vetëm në pushtet të 61 bashki të merren nesër nga opozita, është i detyruar të bashkëpunojë me të gjithë kryetarët e bashkive, sepse nesër mund të çmendet një njerëz që mund vinë në pushtetet, thotë që unë jam i besimit musliman dhe nuk do bashkëpunoj me bashkitë që janë me shumicë të krishterë apo anas jeltas, po të vite parë në këtë këndvështrim. Unë mendoj që ajo është një metaforë politike, por është një metaforë politike absolutisht shumë rënd, dhe nëse do ishim në një vend me standarte demokracie dhe me standarte qytetarie, kjo do ta penalizonte në mënyrë absolute liderin e një majorance. Të mendojmë për një moment nëse kjo do thuhej në një fushat elektorale në Gjermani, në Britaninë e Madhe, apo larg qoftë në Shtetet e Bashkuara, si do ikte grafiku i mbështetjes publike për liderin që do thoshte atë fjalë. Pra, nëse ti shantazhon apo kërcënon popullin që qeveris, duke i thënë që kush do guxoj të çojë në bashki njerëzit e opozitës, të harrojnë bashkëpunimin me qeverinë. Unë besoj se kjo do mund të ndodhë në një vend tjetër, por në Shqipëri gjithçka ndodh, dhe padyshim që edhe kjo do kaloj sepse do vinë gafat e radhës. Por megjithatë unë jam i prirur për të mos e pranuar thjesht si lapsus politik, edhe pse jam i bindur që kjo nuk do të ndikojë tek njerëzit dhe që në mënyrë absolute Rama nuk do mund, sepse nuk mund të veproj në këtë logjikë si kundër theksoj, por është një metaforë absolutisht te normave që mund të pranoj figuracioni letrare në një fushatë letrare. Avokat, një sekund, në gjokute. Mimbrëma. Ja, unë da një mendim, shikon, ne mund të shikojmë edhe si metaforë,